Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues, do të flasim në vazhdim për një ngjarje, një konferencë që mbahet sot në Prishtinë dhe ku do të diskutohet për një temë të ndjeshme. Në fakt për të njëjtën temë është diskutuar edhe më herët në vendin tonë, mirë, po kësaj radhe do të ketë një qasje krejt tjetër. Pra është fjala për të mbjetuarit e dhunës seksuale edhe femra edhe meshkuj gjatë luftës së fundit në Kosovë dhe një mënyrë për qasjen e re që duhet të kenë institucionet ekspertët e fushave të ndryshme karshi atyre të mbjetuarve. Konferenca është titulluar Përtej ndihmës financiare. Jam këtu me dy të ftuar, me Kushtrim Shaipin nga CDF dhe Gillboa, psikoterapeut, që vjen nga Tel Avivi i Izraelit. Mëngjesit, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që jeni këtu. Thank you. Kushtrim, po nisim me ju për na shpjeguar pak a shumë edhe rreth idesë së krejt ngjarjes së konferencës, domethënë është në bibliotekën kombëtare dhe do të jenë 3 panele paralelisht, nuk e di ose gjatë gjithë ditës do të ketë diskutant, panelistë të ndryshëm që flasin mbi këtë temë. Po cila është ideja dhe çka është ndryshe nga tema tjera që janë trajtuar deri më tash mbi problemin e njëjtë? Falenderoj edhe një herë për ftesën dhe për hapësirën që po i krijoni temës, siç e theksova edhe vetë, është temë shumë e ndjeshme dhe deri më tani nuk ka qenë edhe aq drejtësisht edhe mbuluar edhe nga mediat, po edhe në diskursin publik kemi qenë paksa të vërazh si shoqëri ndaj kësaj teme, kemi trajtuar me shumë stigmatizim, kemi trajtuar me shumë paragjykime, është trajtu ma shumë si çështje e numrave, si çështje e buxhetit, sa të holla po i shpenzojnë për skemën e pensioneve, a ka me pas abuzime, a ka me ofry listat, sikur të skemat e tjera që përvojat nga të kalume që i kemi pas, dhe kërkush nuk u marrë në fakt me qëllimin e vetë skemës, që është njohja e një vuajtje, për më thonë që është shkaktuar një individi padrejtësisht, edhe me atë traumë që se cili person e përjeton shumë vështirë një dhunë tillë, do të thonë llogaritet si një prej llojeve më të rënda të dhunës, edhe na si shoqëni e kemi trajtuar më shumë me stigmatizim edhe mos ta bëjmë të madhe atë punë, se sot që me u marrë me nevojat reale të këtyre grupeve që edhe sot pas gati 19 vjetësh apo jo që kanë ndodhur 19-20 vjetësh që kanë ndodhur ato raste. Edhe pas 19 vjetësh, domethënë aspekti emocional, aspekti i traumës këtyre individëve është shumë pak i trajtuar. Dhe shumë kush nga ata të mbjetuar e ka mbyll brenda vetes, pasi nuk e ka diskutuar as me rrethin e ngushtë as me familjen. Po për të më treguar më konkretisht, Kushtrim, çfarë mendoni ju ndryshe të diskutoni dhe për te diskutimit çfarë më pas? Konferenca sot synon të ta shtroj temën në një rrafsh pak më të gjatë, domethënë përtej ndihmës financiare, qëllimisht është vendosur si titulli i konferencës, se ne po synojmë tash me kalu në nivel tjetër. Deri tash kategoritë të mbjetuarve të dhunës seksuale i kemi trajtuar si numra, si grup. Domethënë ka ardhur koha që si shoqënimi trajtu individualisht secilin në kompleksitetin e vet. Domethënë se secili ka përmbyll ose është ka qenë i obliguar me u marrë me traumën e vet në mënyrë individuale. Trauma është individuale, secili person e përjeton ndryshe. Do të thotë, mirë po, përvojat që synojmë i prusët, do të thotë, ajo që e bën ndryshe ngjarjen e sodit është që kemi pru me një vend, do të thonë është konferencë është interdisiplinore, e ka aspektin ligjor, apo të politikave, çka është hapësira në Kosovë, çka ofron kuadri ligjor, për kitazi me kontraktimin e shërbimeve sociale, ofrimin e shërbimeve për grupe më të marginalizuar dhe më të cënueshme. Mandej kemi aspektin e ligjit. E kemi edhe procesin e regjistrimit, që tash është në proces edhe ku me sa dëgjova në media, sipas raportimeve të mediave, ka një numër shumë të ulët personave që deri tash janë regjistruar, ka edhe shumë interes me i tërheq aplikacionit ulët. Kjo vjen si rezultati i asaj që e kemi trajtuar që është nga gabim. Domethënë, një person, në qoftë se një vjet 2 në diskursin publik, në për media, stigmatizohet edhe viktimizohet vazhdimisht, gjasat me apliku për me shfrytzu të drejtën që i ofron ligji janë shumë të vogla. Po ta pyes edhe pak edhe psikoterapeutin, duke pas parasysh që ka një qendër në Tel Aviv dhe trajtojnë probleme pak a shumë të ngjashme në vende të ndryshme të botës, apo jo edhe në vendin e tij, por edhe në për shumë qendra të tjera të botës. Kjo përvojë e stigmatizimit në familje është përvojë unike te ne apo gjithandaj ndodh që personat
që përjetojnë diçka të tillë, tentojnë që ta bëjnë thjesht brenda vetes, brenda një rrethi tepër të ngushtë. I was discussing about stigmatization and how we've treated this as a society in a very stigmatizing way towards the survivors. And he wants to raise the question with you, from your like practice and experience, is stigmatization a general trait and it happens all the time, or is it cultural specific and we have as a society only reacted to it like that? It's a culture-based issue. I studied in Korea, South Korea, in Israel, United States, and we see the difference the way society treats the trauma patient, especially sexual abuse people. And Can I translate? Do thotë përvojat e tij, do thotë edhe gjatë studimeve në Koreë të Jugut, në Izrael, në SBA, japin të kuptojnë që është çështje aspekt kulturor se si një kultur apo një shoqëri merret me traumën, apo si e trajton ata. Veçanërisht nëse kemi të bëjmë me këtë lloj specifik traumës që është trauma seksuale, e dhunës seksuale. The more people, when a person goes through therapy, he becomes stronger. Then the stigma affects him less because he understands, first of all, he or she, it's not their fault. They are the victims here. And the question is, what do they get out of therapy and out of this experience? And from my experience as a therapist, most people go through therapy, become stronger, and the effect of the event actually help them to become a stronger person. And many of the women who go through therapy, especially in that field, become therapists by themselves. Do thotë përvoja na lën të kuptojmë që trajtimi i traumës, terapia ndaj për persona që kanë vujt traumës, që kanë qenë subjekti traumës, na bën të kuptojmë që ata persona bëhen më të fortë. Edhe stigmatizimi, i cili mundet me vazhdu, stigmatizimi shoqëror, ka ndikim shumë më të vogël te këta persona pas trajtimit. Do të thotë se për pikë së pari e kuptojnë faktin që nuk është faji i tyre. Do të thotë kjo puna e fajit edhe e ndjenjes fajësisë është një aspekt shumë i veçantë i këtij lloji traumës. Ku personi edhe pse ka qenë subjekt ndoshta i një dhunë të pa imagjinueshme, me rastësi ka mujt me qenë secili prej nesh. Disa e kanë pas fatin me përjetu një dhunë tillë, fatin e keq gjithmonë, ndërsa disa tjerë nuk e kanë pas. Ka qenë, gjithë kemi jetu në atë periudhë këtu dhe ka qenë loj fati faktikisht kujt i ka ra me u ballafaqu me një lloj traume të tillë. Edhe kur hiqet që kjo pjesa e fajësisë, mandej personi e ka shumë më të lehtë me u marr, edhe bëhet më i fortë. E qartë. Po ideja është që si të bindet personi që është i mbijetuar në një dhunë të tillë seksuale, një dhunë të tillë të tmerrshme, si të bindet që duhet të shkojë te terapisti, ka nevojë për një terapi të tillë. Në rastin e Kosovës, ku për shembull ende nuk dihen personat, do e përmend edhe vetë që edhe ata që tashmë janë shprehur të gatshëm për të qenë pjesë e këtyre listave, po tentojnë të tërhiqen prapa. So he says one of the challenges we could face is how to convince the traumatized persons to come forward and seek therapy. Because we were discussing earlier the low turnout in the registration process and why that may be. I work with, in Israel, I work with very conservative culture, especially religious people, and we face the same problem. So it's a very gradual procedure, but when they start to have more NGO involved, more women go through therapy and they become therapists by themselves. They know how to recognize, they know the talk, they see the look in the face. They have the common thread, so it's easier that way. So we have to find the right therapist always to treat the women. And best therapists are women who went through this kind of experience and they do a good job. Actually, they are much better than me because they went through this trauma. Përvojat nga Izraeli na mësojnë që terapeutët më të mirë bëhen në fakt personat që kanë kërku trajtim
për traumën e tyne, për shkak se kanë kalu në për atë përvojë vetë, edhe janë në gjendje me tregu shumë simpati edhe empati ndaj personit që e trajtojnë, se sa një person që nuk ka kalu në për përvojë të tillë, domethënë din me dallu edhe shikimin e tyne, din me dallu reagimet emocionale ndaj ngjarjes, edhe qysh a e kanë kriju atë botë kuptimin apo qysh janë marrë me traumën e tyne. Prandaj po tallet po thot ato bëhen zakonisht terapeutë më të mirë se unë. Po e paka shumë edhe shembulli që ne kemi në nisë fjalë popullore që vetë ai që udhëzu prej dardhës ta kupton. Po, domethënë edhe në Izrael, siç e përmendi edhe Rami, kanë përvoja shumë me komunitete që janë të mbyllur ndoshta apo më konservative kulturalisht, sidomos ka aspekti religjioz, që e bën traumën më komplekse. Po, për të kaluar të ti pak, Kushtrim, a është problematike këtë aspekt duke pas parasysh gjithçka në procesin kemi kaluar në to 19 vjet pothuajse pas përfundimit të luftës? Që tash të vinë ata persona që kanë përjetuar diçka të tillë dhe të kërkojnë një terapi, një këshill të tillë nga në mënyrë që të ka dhe sot gjasa minimale, që personat që kanë nevojë për trajtim të dalin përpara edhe të kërkojnë një trajtim të tillë, do të më plësu disa parakushte. Mas pari, do të me e potencu faktin që Rami e përmendi që nuk është faji tyne, nuk është tërp. Nuk është se kanë zgjedhë. Nuk është tërp. Dhe me thonë, konceptin e turpit si shoqëni e kemi pak të përzim në moment, dhe me thonë deri në fazën ku kemi folë deri tash. Pa e kriju kushtet, pa i kriju një ambient sigurt për ata persona me dajt. Dhe me thonë, na kemi pasur rastin edhe kur është trajtu ligjin në parlament, deputet në kuvendin e Kosovës, dhe me thonë, kam përdore edhe gjuhë që unë për momentin kisha hezitu me përdore. Edhe mos e thuj ty. Ja, dhe me thonë, është pa i eliminu këto nivel të paragjykimit, gjasat janë të vogla. Për me shkututje. Për me shkututje. Po mirë të sërën dhe diçka për zotin Gillboa. Terapia, a mund të ketë efektin e njëjtë edhe nëse bëhet pas 19-20 vjetësh tek ata persona që kanë përjetuar diçka të tillë? Can therapy have the same effect or like good effect even if it's like 19-20 years ago? Se dim që kanë kaluar shumë jetë pra, ndaj. Absolutely. Therapy is good at any stage, doesn't matter how many years pass since the event, because what's important is the present, is how the person feels right now. If the person feels depressed or has anxiety attack or sleeping disorders, its effect is daily life, its effect is family, its effect is close relatives, work, and society at all. It has huge economical cost on the whole country. This kind of person needs more doctor attention, more government support, social worker. The present is what's important. And through, oh, sorry. Because we want the audience to understand as well. Do të thotë, përgjigja në pyetjen tuaj është po, gjithsesi, pa marrë parasysh sa kohë ka kalu prej ngjarjes që e ka shkaktuar traumën. Trauma gjithmonë është e efektshme për shkak se ka të bëjë me çysh personi e përjeton traumën apo ndjenjat që i ka ndaj ngjarjes traumatike. Dhe si ndihet në atë moment në të tashmen. Domethënë, trauma fokusohet në përmirësimin e të tashmes, të cilësisë së tashmes, për shkak se personat që vujnë prej traumës shumë shpesh faqin simptome të depresioni. Domethënë, kanë performancë më të ulët, domethënë bojnë barë për shtetin, domethënë bon edhe qyshe kemi trajtu si na si shoqëni kemi folë për buxhet, jo për nevojat e shtyne personave. Më thonë, është cikël i efekteve që ju shkaktohet në të tashmen prej traumës. Trajtimi i traumës, terapia, i lehtësën, apo i bën më të kuptueshme, edhe më të lehtë për ballimin me të tashmen edhe ka efekte shumë të mira. Po e kam në një sens tjetër, pyetjen. Ideja është që brenda kësaj periudhe ata mund të jenë dëmtuar shumë në kuptimin e shëndetit të tyre, kuptimin e personalitetit të tyre apo jo. Se mund të kenë lënë gjurmë, vrag ajo traumë që ka ndodhur atëherë. Ideja është mirë që sa më herë të bëhet terapia. With time passing. Of course. The trauma causes many side effects. So it can be, in the beginning, it can be
anxiety attack or sleeping disorder, and as time passes, person have less self-confidence, less self-worth, then maybe isolation, social isolation, then it becomes bigger and bigger. Trauma ka efekte anësore të shumta. Përderisa në fillim me një herë pas ngjarjes traumatike ato mund të shfaqen si çrregullimin në gjumë apo anxiety që është ankth, shfaqet ankthet apo ato me kalimin e kohës vështirësohen edhe mbyllen më shumë, bëhen më komplekse, edhe kalojnë në trauma, domethënë që personi reagon edhe fizikisht, domethënë edhe reagon me mungesë vullneti, reagon me mungesë vetbesimi. Domethënë mbyllen vete, izolohen. So the approach we have is that we teach patient a set of exercises. It can be mental exercise or emotional exercise, even certain physical exercise that affect emotion and the way the person thinks. The patient exercises it at home on daily basis, and he gets sense of control over the process, of the healing process. Do të thotë metodat e tyre ngërthejnë vetë të 3 aspekte, aspektin fizik, aspektin mental dhe emocional. Ushtrimet, se gjatë trajtimit, gjatë terapisë tyne, ju japin detyrat shtëpisë, klientëve tyne, personave me të cilët punojnë. Do të thotë, ju jep detyrat mund me qenë fizike, ushtrime fizike, ushtrime mentale, apo edhe ushtrime emocionale. Do të thotë varësisht çfarë trajtimi specifik që është e përjetu personi që edhe të ju dhonë detyrat të cilat ata i praktikojnë vetë, pa prezencën e kërkujt tjetër, ju i pët edhe pronësia mbi procesin e shërimit dhe marrjes me vete. When the patient exercises it, this mental or emotional or physical exercise, he feels better. He has less emotional burden. Then they have sense of control. They start to teach others, their sister, their niece, their brothers. Then they start to feel good because they're not just getting help. They help other people. Procesi është cikël faktikisht, edhe shkon hap pas hapi, edhe të i praktiku këto ushtrime ata fillojnë me undim më mirë për veten. Njen më në kontroll. Duke u një më në kontroll dhe më mirë për veten, fillojnë me eksploru edhe mundësi tjera me ju ndihmu tjerëve. Më thonë edhe shumë shpesh fillojnë me ju ndihmu ose me ju vonë qëto praktikat e njëjta, si kanë mësu ushtrimet edhe vetë. Edhe mos i po funksionon të one, edhe ka provu që funksionon, nuk heziton, mja sugjeru edhe dikuj tjetër që mund me pas nevojë për një ushtrim tillë. Sa është i rëndësishëm roli i familjes, i rrethit, i atyre me cilët personi njihet komod përgjatë terapisë? What's the importance of, or the role of the family and the close ones during therapy? At the beginning, usually people don't tell others until they feel the effect of therapy. When they smile a bit more, they sleep better, they are less ashamed. They're less affected by the shame or the stigma. Then they tell other people, they start to treat other people. Do thotë fillimisht përvoja e tij tregon që personat zakonisht e mbajnë në vete. Nuk ju tregojnë tjerëve, as personave të afër që janë të marrë terapi, se domethënë është kjo pjesa e ndjenjes fajit edhe a është në rregull çu kanë më pa të tjerë që unë jam të shkuar në terapi, edhe kur fillojnë me përjetu efektet e terapisë, kur fillojnë me u ndi më mirë, me buzëqesh më shumë, me pas disponim më të mirë, me flajt më shumë, më mirë, më rahat, atëherë fillojnë me nda përvojën e tyre se e shohin që është e vlefshme me nda edhe me tjerë. A ka nevojë gjithsesi, mos po ja ndërprej fjalën, nuk e di, po besoj po ndihmoj edhe me pyetje, po a ka nevojë gjithsesi të jetë një terapist apo mund të kryej punë, mund ta bëj rolin e vet edhe autoterapia? Is there a definite need for the presence of therapist, or self-therapy is also applicable with regards to some of the... Some of the exercise can be taught by a book or by a video. But most of the time you need therapists for the small details to make it fine-tuning, to make it better therapy. Yes. Shumica ushtrimeve që i aplikojnë,
mund gjindet në për libra, mund të përmblidhen me një video. Në më thonë, nuk janë të komplikume, janë shumë thjeshta ushtrimet. Mirë po, prezenca e terapistit e bën ato që me i centru aty bashku dohet, në më thonë, me i gjetë ato finesat, që me efekti i trajtimit me qenë maksimal. Se të ke fundi se cili person është ndryshë. Ndryshë, do më thonë që se cili person e absorbon traumën në mënyrën individuale, basë realitetit vetë. So, mental and emotional exercise are a little bit more complex. The physical exercise, this section called neuromotorica, it's the effect of exercise, body exercise on the mental. And it can be taught very easily also to young children, and it helps them to cope better with school stress and peer pressure. So it's good for all ages. Do thot, ushtrimet emocionale dhe mentale janë pak më të ndërlikume, edhe është që kjo aspekti që kërkon atë prezencën e terapistit. Ndërsa aspekti i ushtrimeve fizike, kjo qasje që këta e përdorin neuromotorika, këto janë ushtrime fizike që edhe fëmijët mujnë me apliku vetë. Në më thonë edhe ju ndihmon në performancë tyne, në motivim, gjithmonë, në më thonë ka efekt drejt për drejt. Terapia në asnjë moment nuk do të me unë nënvlerësu ose më pasi diçka që mund të bëjë keq personit. Sa zgjat terapia apo varet prej personit? A ka një kohë? Is there a time limit for the therapy or it depends on the person? It depends on the person, but we try to make it short and effective, because we know people have no time, no patience, no money for long therapy. So our approach is to make it the shortest possible and most effective. That's why we develop the exercises the person does at home. Every day, 5 minutes, 10 minutes, depends on the person. The longer you practice, the faster the procedure. Do të thotë, është individuale sa zgjat, mirë po ajo që e bën të veçantë qasën e tyne është që efikasiteti i ndërhyrjes me qenë i lartë. Do me thonë, edhe ushtrimet janë dizajnuar me ushtrimet me ushtru vetë, ka 10, ka 15 minuta. Ajo është individuale sa mirët me atë punë personi gjatë ditës. Edhe efektet varen prej personit, sa shpejt po dënë me u përballë me traumën e vetë. Do me thonë, mirë po ajo që e përmendi Rami, do me thonë, terapia është e shtrejt, edhe shumica njerëzve se kanë as kohën, e as financat me përballu një proces gjatë, kështu që ndërhyrjet e tyre mundohen me qenë sa më efektive dhe sa më të shpejta dhe të menjëhershme. Kush duhet të jetë terapisti, psikoterapeuti? Kuptimin asaj, sa profesional duhet të jetë, sa përvojë duhet të ketë, kush mund ta bëjë këtë rol, këtë detyrë? Who can be a therapist? Who should be a therapist? What's the educational requirements? What's the training required? Knowledge required? People with certain previous knowledge is better. They're better to go through the course, but we found that people who went through therapy and experienced the trauma, they feel better, they heal, then they become the best therapist. Do të thotë njohurit paraprake, profesionale, në terapi, në më qoftë në fushën e psikologjisë, apo punë sociale, apo segmentet të ngjashme, janë të mirëseardhura. Mirë, po ajo që ka në përfundimet e tyre është që terapistët më të mirë bëhen personat që kanë kaluar për terapi. Që ato që tha edhe më herët. Ata bëhen terapistët më të mirë se dinë me simpatizu me personin që janë të bashkëbisedu. Then they break the cycle of shame, because when the therapist said, I went through this event, I was there, and now I feel better. I overcome the trauma. Then the patient open up faster. So the whole procedure is faster and better. Kjo aspekti i përjetimit personal nga ana terapistit të traumës njëjtë, ndikon të shumë psikologjikisht me thyat ciklin e turpit, me të cilin do të më ballafaqosh se terapisti e fillon terapin të i tregu pacientit. Unë e kom përjetuar të njëjtën si ti, i kom pas çdo probleme prej saj, edhe e bën terapin shumë më të shpejt edhe shumë më efektive, se e lën personin më hap më shpejt. Kushtrim, edhe një pyetje të fundit për një përgjigje të shpejtë për ta përmbledhur. Titulli i konferencës është për te ndihmës financiare. Ju për te kësaj konference, për këtyre diskutimeve që janë shumë të rëndësishme sigurisht, çfarë do të bëni tutje që t'i bindni njerëzit, institucionet që kjo është rruga e duhur që duhet ta ndjekin? Po pikërisht prandaj edhe kemi marrë këto
këto tre aspektin e politikave, që ka do të ndërhyjmë në sistem, që ta rregullojmë këtë politikë, ose këtë aspekt, këtë fush, ma mirë, ta plotësojmë, është aspekti i shërbimeve, kontraktimit shërbimeve, apo kush dohet me ofru këtë shërbime dhe kuadrët që janë të nevojshme, dhe është aspekti i shkallësive ku Rami me kolegët e tij nga Izraeli kanë zhvillu disa module. Më thonë, modulet tashmë janë të zhvilluar me përmbajtja e tyne, edhe jemi në proces të ngritjes fondeve prej komunitetit donatorëve në Kosovë, për të i realizu këto me përfitus, dhe më thonë, çka jemi të dashtë është me ndërtu një sistem lokal. Dhe më thonë, me kriju kuadro lokale. Kemi organizatat që janë të kontraktuar prej Ministrisë për shërbime. I kemi qendrat për punë sociale. Në secilin prej këtyre entiteteve do të me pas persona që mujnë me ofru trajtim të tillë. Shumë faleminderit që ishit në studion e programit të Mëngjesit. Kushtrim, zoti Gillboa, faleminderit shumë gjithashtu. Faleminderit për ju. Dhe po uroj që të shkojë mirë kjo konferencë dhe të bëhet ashtu siç është më e mirë, si më thon, për ata persona që kanë sigurisht shumë nevojë për diçka të tillë. Këndëruar shikues, e përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga ky kënd për vazhduar tutje me materiale të tjera që keni mundësi të ndiqni në vazhdim. Është fjala për editën.